Një burr që e ka dëshmuar veten si një patriot I vërtet dhe një udhëheqës I vendosur. Ai kandidon për kryeministër të Kosovës dhe sjell me vete një vizion të qartë për të ardhmen e vendit tonë. Ju lutem, mirëprisni zotin Ramush Haradinaj. Që me nëshu zemrat e shqiptarëve, zemrat e popullit tonë. Një popull që I ka vujt gjatë e një popull që ka shumë dhimbje. Ja kemi bërë qëti populli fitore, me fitue. Ja kemi bërë fëmijëve, qerëve. Ja kemi bërë studentëve bursa. Ja kemi bërë atyne që lypi një vend punën këtë vend. Ja kemi bërë shpleshve tanë, jo veç pensionin, po dhe dashurinë e një përve tyre të rive e jo me lonë vetën. Ja kemi bërë që këti veni me e forcu sigurinë. Ja kemi bërë me e garantu sigurinë tonë për këti popli, tyre njerëzve, jo me lonë trauma. Po keme I kryjtë të punë, po keme fituë. Ka me fitu këj popull, se nuk ka popull më të mirë, se popull I Kosovës nuk ka njerëz më të mirë. Po besoni, rahëve që është prej më të mirë dhe t'i veni. është prej më të mirë dhe t'i veni. Qindra, njerëz t'i veni. Bazën tonë, motra tonë. Nuk janë me ne. Ata I kije në tokë, në krushe, qelin, pashtasene, në ra. Shumë bashkëstar tokë. Që janë me ne e shumë shkatrim. Po, ju I tu, I një gjallë, I një ata që vazhdani, I një ata që fitoni, edhe besoni, ju ka pa Zoti, se ju ka quni njeri ta manë si e meritoni. S'maj latifin, në tojnë e ju. Një popull që ka shumë vete, pasuni, lere, dhimbje, e meriton një udhës mirë, e meriton një punëtor të madhë, një atentar, një njeri që e tonë këtë vend dhe këtë popull. Ky njeri ja ka zbarë tyrën, se cilin për juve e se cilin për neve në këtë vend, s'majnë faleminderit qoftë. Nërën tonë kolegeve kandidat për deputet. Unë I prikë kësaj liqe me kytajnë e nishmes Fatme Lima, komandant Qeliku dhe kompërnirë. Martëtare. Kam dhe një kolegë Martëri, po të një familje që o konë të naherë, e ta një monin, falenderit e ta. Kemë kytajnë dhe komunave këtu, kemë deputet, kemë gjeneral, kemë bashkëpunëtor, edhe si përmarë zot, po njëri t'i bojnë aty të përshëndetit vogla, spari Fatimen, bashkëortën e kryetarit. E cila pashtu është motër dëshmori, është qashtu s'majnë. është qika Baqasman, e dhavë Sahidi. Sahidi ka qenë bashkëtari imi, që ka qenë Gjelal Hajla, që la di Mulla Abazi e plët tjerë, për dëshmorëve. Baqamanush, I dërumë Selamiosa me zonin, e gjithë ju tjerë, burra, mosh, bashkëtarë, familjet e smorëve të martirëve, shumë falenderit, që këtë munit tonë neve, po e qeshim dritë. Unë e sot po e shohë, që munin e shumë për juve ndërbregja, I një ty e qitë në dritë. Ndojt me boj falenderim për diasporën tonë, ka plot që këtu, I kalonë punë të veta. Firmat e veta, dherët e punë, s'kalonë shumë s'ka keqë, e me ditë tona e më të mene, se po dojnë me qitë këtë munit t'i popë në dritë. Bravo e koftë. Unë e kur s'kam dëshur një, po kur po ju shoh, e kur po e vërtetoni,
zemra marë për mëllë. Faleminderit diasporë. Në thojnë se ju dhe si mirë, i mledhë mirë, i bashkon të mirë. Smajli i ka bashku dhe njerës mirë në Ravec, në krejtë komunën. Ka njerës mirë për dhe, ka njerës zotë, ka njerës punëtorë. Në këtë listë i keni 4 për Ravecin. Pra ju prinë Smajli, po e fillaj dhe unë me Saranda. Saranda Salteku dhe i të resha së të qishtë. Po se këti veni. Më dalë të Adriani, Adrian Rama. Adriani është për qytetit, edhe është vere jona. Jo veç qytetit Ravecin, po e krejt neve, besoni. Djanë ma si duhet Nurgjanë. Ashtu që është Saranda, ashtu që kretari Smajli, janë shumë nivel. Janë punëtorë, janë shkollun, e meritojnë votën e se cilit jo vështyve në Ravec, këtë Kosovë. Edhe kom rritë e Afrindina. Afrimi jam mësoj krusës, a manga. E që atje. Po geografia e Ravecin të bashku, Afrimi është me përvoj, me angazhim gjatë, me shumë rezultate në punë, edhe sot, gjithë ata që kanë punë me Afrimin, e shpojnë, e respektojnë, e ka besimin këtë kolegëve të këtë neve, e meriton votën e ju. Pse me fitu? Pse me fitu? Thash, me knaqë zemrat e shqiptarëve, zemrat e këti populli, zemrat e njerëzve dorë. Po kësha shtu dhe diçka, edhe me i plasë do. Po jo në Kosovë. Besoni, kur fitojnë ata që e dojnë venin, që e dojnë punën, e që i më rrinë suksese, i plasin armishtorë. I plasin armishtorë. Armishtorë pësohen, kur na bojnë eksperimente me sigurinë tonë. Armishtorë gëzohen, kur na prishëm me garantën tonë sigurisht, me aratët më të mirë. Armishtorë gëzohen, kur na e mysin ekonominë tonë. Si për marshën tonë, ku javqojnë me Prishtine, inspektoratin për ditë vesh me qëtë ka me të i denu. Me marë parë. Ata gëzohen. Ata jepin subvencione. Ata jepin grande. Ata bojnë doping. Si prodhime dhe ty në më orë manirën këtë vend, e na ashme se produu, po me bjeve ty në. Armesh tonë, ju lutna, kur fitojmë na, u që këja gëzohet, kategoritë e lirisë gëzohet. Gëzohet, zdo njeri që e do lirin, e do shqiptarin, se shife kolektivisht. Kur dështojmë na, kur na shojmi, kur na mohojnë, kur na qujnë mercenar, kur s'na jepin pagën minimale, a e dini ku shumë gëzumë. Po, dushmani, armikë ju një lutë, armish tonë gëzumë. Bolmo, po dojmë me gëzu zemrët e uqëkës, si ka hije, e po dojmë me i plas, shtarë me shtarë, me i plas. Plas e la fundë, shtarë me shtarë. Faktura, shef që dhe herë ma madhe, zemën e shdo kërë familjare, që ka me shku me pagu, e shdo ekonomie. Kur gëzohet, kur nga të mërzitë, a petë dëshmon ato. Gëzohet, e mëtëm Kosovën, se ja kemi pru punën, me pagu energjinë e shtrejtë që përja shesim na. S'ka mu. Dojmë i nalë rritjen e shpimit, po dojmë me fitu, që mos me na rritë mos shpimi energjit, po ju garantoj, s'ka mu rritë mo. Ka me unë shpimin energjisht, ka pak, po në 2 vjetë e gjysh përbohen 20% malien faktura se cilit ka me jarë.
s'ka të me dho fjara, kur e fletë para juve, po e ko matë fort mirë, edhe jam i sigur që ka me unë çmimin e energjisë. Me leje, kur polici janë që ka luftu në bajnë atje, në bajshko, u përbodh dhe qëtnik, i vrau do qëtnik, në vrau e ideali joni. Kur polici janë proteston para qeverisë për 50 euro, kur gëzohet qëtniki, gëzohet në amishtanë, kur ushtari janë, s'ka buk, s'ka qizme, s'ka të shkyme, s'ka transport, kur gëzohet? Armiku jonë, kur ushtarit tonë që dhe rroga dhe në fund mujtë, e menon a me punu, a me lësu shtinë edhe, e polici tonë, se cilit tonë, kur gëzohet? Armiku jonë, kur shmërzitet? Mërzitet mi ati, nona ti, familja, bod mo, s'ka mo. Për ata përdoj me fitu, që ushtari jonë, me ko maj mirin në jonë në i pas pagën, kushtet, mundësit, investimin, ma të mirë në jonë, polici jonë, po doj me i mërzit ata tjerë, kur ta din sa ka rrogën, ushtari Kosovës, polici Kosovës, mësusi Kosovës, mjepi Kosovës, qarfiksi e se cili, administrata. Kur rrin parja jonë, edhe ikme i Kosovë, po edhe rrin pa hin punë. Kur rrin parja diasporës, se s'mujnë më ardhë me investu, se gjojnë nyrën, kush gjojnë? Armiku jonë e lutën. Ligji për investime strategjike, ka me amundësu, çdo njeri edhe privat, mu bo aksionar, bashkë investitor, me shtetin, me bugjetin, PPP-ja, po jo PPP veç për të majtë të hujtë, po se cili, qytetarë travesit, bazën e modë. Une, ja thash të fjallë për i zemre, ja thash se i besoj. Por, kur dalim me votuve, mos t'i gzojmë armes të lutën, mos e lenin gjysën e shpisë në shpit, me dalë 3-4 me votu, 2-3 me rrën shpinja me i bo punë të shpisë. Kur të thejën të 3-4 që kanë votu, gjësysh, shkoni edhe tjerë. Nëse dini dikon, që pëjton, që si ka rene, që ka transport, një mone e lutë nga qëne me votu, se vota i bonë të punë. Kur nuk dalim na me votu, po ju siguroj, na, ta tjerë tu. Kur nuk fiton një të restot, i gzojë për me shtot, ma në menë që me dhe. Nëse s'do një me i gzu ata, nëse do një me i gzu shqiptojnë, do një me i gzu vetën, mos leni kur një pa dalë me votu një të restot. Kom kalëzu nënës që shvotuat në nështerë. Se pak me të rejnë, nuk e dikoj nënë, tha s'po di, tha mos po e qoj tonë. Që kjo është fletë votimi qërë e një ka e shenje. Që to janë partit, që pasta janë numrat, për të budet. Në qëtë listën e parë, 1-3-7, o qaj numri që i gëzas shqiptarë, e i plasë në shmanat, 1-3-7, 1-3-7, 1-3-7. Mos i votoni ma shumë se 10, dhejnë 10, se s'banë ma shumë se 10, edhe veç njëherë, për shamull të partit, veç 1-3-7, mos i prekni këta tjetë, edhe nëse do një tjilnu, mos i prekni se na hu vota.